Në fshatin Vrak të Shkodrës është shkremtuar mesha e shenjtë e festës së Pashkës Ortodokse. Komuniteti serbo-malazez në zonë është mbledhur në kishën e Shëntrinisë për këtë festë të shenjtë. Pavlo Jako, kryetari i shoqatës Rozafa Moraça, dha mesazhin e tij duke uruar të gjithë besimtarët ortodoks për festën e Pashkës. Urojmë, gjejmë rastin të urojmë festën të gjithëve, jo vetëm përfaqësuesve dhe pjestarët e komunitetit ortodoks, por e gjithë Shkodrën, rrethinat dhe me gjerë.